po fryki se kam Chanel. Apo vetëm mi mor 2 merka 2 euro. Se po kesh më ti? E për dresin e ja. Shumë ke që i arme nuse. Ja, vëlla, nusin ja du. Ma të mire ke nusen. Se vetë. Po de, o kam shku në dasë më këtë ding, daga, ding, dang, ding, daga, ding, dang. Së përës i një def, arë të vojnë që dimi rao. Po dimi rao defit, vëlla. Kjo një def ku? Pre, defit që dimi rao defit. O, moj lulie, o. Pre, pre, pre. Bete. Tërshër, tërshër me... O, dimi rao defit, vëzotin. Sa fulle, da.